Një popull i cili nuk mëson nga kaluara e tij është detyruar të përsërisë historinë, ishte mesazhi në fjalimin e magjistër Zhdilata gjatë zbulimit të bustit të kryetarit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, Ilias Pashqoku Dibra, në shëtitoren e qytetit të Peshkopis. Qytetarëve të dy Dibrave dhe të afërmëve të tij, fillimisht me referat shkencor u paraqitën drejtori i muzeut të qytetit të Peshkopis, Mojsi Kamberi, i cili theksoi se në rrjedhën e shekujve Dibra shfaqet si kështjell e paposhtë e historisë, një krahinë dhe dashurisë e kulturës kombëtare dhe qendresës së armatosur kundër pushtuesve të ndryshëm. Unë falenderoj për kontributin dhe për punën që ka bërë skulptorin tonë nderuar profesor Katrin Gjapi, i cili ka punuar me përkushtim për realizimin e kësaj figure, për realizimin e këtij busti. Atëherë, shkurtimisht do të flasë drejtori i muzeut tonë, zoti Mojsi Kamberi. Si agent, më falni që ta them unë që mora fjalën i parë, pasi të flasë Mojsiu, do t'jap një përshkrim historik të figurës profesor Nebil Gjumbulla, do të shohim shkurtimisht këtë ekspozitën këtu, pastaj do lëvizim për tek monumentin, për tek busi, për zbuluar shtatorën ku do t'jenë dhe fjalët e rastit. Ju falenderit edhe njerë dhe inshallah të takojmë gjithmonë për aktivitet të tila për figurat dhe tipës. Kjo krahinë dash dhe krenarë, krahinë bujare me këpërisë se ka shpallosën me se më gjithë gjersi, besarën historik e kulturar të saj në vite në ndërbresa, duke nëzirë bërgjiri saj, personalitete potenciale në zhvillimet historike shqiptare. Në rrjedhën e shekujve, Dibra shfaqet si një kështjell e pamposhtur historisë, një krahinë atë dashurisë e kulturës kombëtare dhe e qendresës armatosur kundër pushtuesve të ndryshëm. Dibra, gjatë gjithë historisë së saj, mbrojti trojën shqiptare nga coptimi dhe asimilimi i pushtuesve të huaj. Në ngjarjet madhore për mbrojtjen e identitetit kombëtar, për mbrojtjen e trojave dhe vlerave kombëtare, Dibrat u përfaqësuan me bile tyre më të mirë personalitete kombëtare si Gjergj Kastriotsi në Veo, Ilias Pash Dibra, Selim Rusi, Said Najderi, Bebin Dibra, Nikol Kaçori, Shef Sula, Hoç Kublisa, Sherif Long, Isuf Karasani, Elis Isuf e tjerë, që organizuan kuvendet, udhëhoqën kryendite, ruajtën qeverimin në shërbim të çështjes kombëtare, për emancipim dhe demokratizim, jo vetëm të Dibrës, por dhe mbarë të tregove shqiptare. Të nderuar pjesëmarrës, të mbrosh dhe të rishfaqësh vlerat që ke, është një punë shumë e vështirë. Me shumë rëndësi është që pas shumë vitesh, ne po rikthehemi tek promovimet, vendosjet e shtatorëve e busteve dhe promovimi i vlerave të vërteta historike që ka kjo tregë. Ne me forcën e sigurisë së vërtetës historike duhet të tregojmë se jemi pjesë e rëndësishme e historisë sonë kombëtare, ku pa këtë histori të Dibrës, historia kombëtare nuk do të kishte vlerë. Ne jemi ato që jo vetëm duhet t'i mbrojmë këto vlera, t'i promovojmë ato dhe t'i përcjellim prezave që vinë. Për promovime historike po i kthejmë vlerat Dibrës. Këto promovime dhe përurime për janë pasqyruar me vendosjen e shtatorit të Skënderbeut të busit të Ilias Pash Dibrës, janë një përpjekje për pasqyruar ngjarjet, organizimet politike, ekonomike, politike dhe kulturore të trejave shqiptare, të figurave dibrame dhe të kontributit të tyre në historinë kombëtare. Pavarësisht luftave të shumta dhe të vazhdueshme, coptimit të kufive në 1913 dhe vendosjes së perdes së erës nga regjimi komunist, Dibra mbetet një krahinë kompakte, qendër e rëndësishme historike që vazhdon të ruaj kompaktësinë e saj si rezultati bashkëpunimit të dy Dibrave. Me shumë rëndësi për Dibra është se në kujdesin e vetë kryetarit të bashkisë, të gjithë të vlera historike kulturore do të mësohen të ekspozohen në qendrën e kujtesis të Dibrës në muzeun e rreti. Për të reforur e të vlerave dhe kontributit të Ilias Pash Dibrës, japi fjallën të historianit për Bizim. Gjatë leximit të referencës së tij, historiani Dibra Nebi Gjumbulla nënvizoi se Ilias Pash Dibra si intelektual ushtarak kundërshton reformat e Tanzimatit. Po ja kontributin tim modest për ndryshimin e personalitetit të tij që ka natyrshëm një vend të nderuar në historinë e kombit ton. Së pari, jeta e tij është e lidhur me vendlindjen Kllopçishtin, një fshat i hershëm që rreth 540 vjet më parë kishte më shumë se 20 shtëpi. Aty u lind Ilias Pash Dibra më 1812. Pas disa kohësh, familja e tij largohet drejt qytetit të Dibrës. Qytet i rëndësishëm në gjithë treva shqiptare, i njohur si i tillë së paku që nga shekulli i dytë i erës sonë. Në këtë qytet, Iliasi mori mësimet e para si dhe u brumos me idetë patriotike të kohës, duke ju kundërvën pushtimit shekullor turk.
Më pas, u arsimua në të gjithë nivellet e shkollimit dhe në akademit ushtarake të kohës. Si intelektual ushtarak, kishte mësuar historinë e luftrave të ndryshme të popujve të Ballkanit, fillimi i krizës lindore të viteve 70 të shekullit 19, çoi në luftën ruso-turke dhe në traktatin e Shën Stefanit të Marsit 1878, ku toka shqiptare u jepeshin sërbe, grekëve dhe bulgarëve. Këtë radhë, masakra sërbe nuk kursye përveç të gjallëve, as objektet e kultit musliman dhe katolik të shqiptarëve, dhe as varet e tyre që ishin identiteti më i mirë i autotonisë shqiptare. Parë në këtë sens, Ilias Pashdibra, si shumë personalitetet të tjera shqiptare, ju kundërvu me të gjithë mjetet pushtimit të krainave shqiptare në përgjithësi dhe Dibrës nga bulgarët në veçanti. Pikërisht ky fakt e nxit atë që të jetë në krye të organizimit të një kuvendi mbarkombëtar në mbrojtjen të çështjes shqiptare në prag të Kongresit të Berlinit që do mbahej më 13 qershor 1878. Si në këtë detyrë, ashtu dhe në atë të kryetarit të kuvendeve të përgjithshme të lidhje shqiptare të Prizrenit, Ilias Pashdibra spika si organizator i talentuar dhe me synime të qarta politike, ku kryesore ishin dy, bashkimi i katër vilajeteve në jetë vetëm dhe mbrojtja e tyre nga synimet shoviniste të fqinjve. Kontributi i Dibrës në luftrat për barazi dhe ndikimi i Ilias Pashdibrës në to, e kthyen Dibrën në qendër faktike të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Sidomos në kuvendin e 20 tetorit 1880 e transferuan këtë qendër nga Prizreni në Dibër. Ilias Pashdibra, për shkak të moshës së thyer, u largua nga jeta politike dhe familjarët e tij u treguan trashëgues të denjë të veprës së tij. Që nga i biri, Xhemal Pashdibra, Hamdi Ori, bashkëpunëtor i Said Najdenit, Bajo Topullit, Gjergj Qiljazit e tjerë, Shqyqiri Ori, Ramiz Dibrës, mentor Çokut, një nga organizatorët e lidhjes së dytë të Prizrenit në vjeshtë të vitit 1923, Zenepe Himës, Çokut, e tjerë. Vazhdues të traditave më të mira patriotike është dhe familja Pilku, e Jashar Pilkut, me djetë e saj, të cilët dhe pas dekadash të tëra emigrimi, edhe pse diktatura komuniste i anatemoj, nuk arruan asnjëherë të shohin se nga vinë. Dëshmi e qartë e cilës është edhe kjo por përmendore me të cilën ato i bëjnë ndër familjes së tyre, Dibrës dhe gjithë shqiptarëve. Për urimi sot i përmendore se Ilias Pashdibrës është një përpjekje për të vendosur atë në përmasat e ti reale, por që nuk u vlerësua në shkallën që meritonte për arsye klasore si shtuaj nga sistemi komunist i kohës. Ndërsa i Abyl Prashri, Suleman Bokshi dhe ndonjë figurë tjetër po e shquar e lidhjes, në kuadrin e 100 vjetorit të saj, në qershor 1978, nderoheshin me titujt më të lartë të sistemit të kohës, kryetari faktik i kësaj lidhje merrte një medalje të rangut të dytë. Është detyrë historiografisë Dibrane e shtetarëve të gjithë krahëve politik që personalitetet Dibran të përmendura të përmasave kombëtare si Haxhi Bibi Dibra, Jusuf Xhelili, Mersim Deva, Domni Kollkaçori, Jusuf Karasani, Said Najdeni e tjerë të vendosen në vendin që u takon. Pjedestalet i presin. Faleminderit. Me intonimin e himnit kombëtar nga orkestri frimori i Peshkopisë, zbulimin e busit të veprimtarit Qoku e bën kryetari i Bashkisë së Peshkopisë Ilir Krosi me nipin e Ilias Qokut Ylber Pilku, i cili është i njohur me donimet e tij, për të cilën kryetari i Bashkisë së Peshkopisë i nda mirënjohje.